Por ecën me nga dhelësime, përgjithsisht për ecën pa probleme. Rëndësishme që ky proces të përmbyllet sot dhe do të ishte mirë që shqiptarët përfundimisht të dinin rezultatin final të këtyre zgjedhjeve, gjë që nuk është se po vihet në dyshim, por zyrtarisht ky proces duhet mbyllur edhe për të ulur tensionet, por mbi të gjitha për ta mbaruar të proces të shtërlotshëm. Nuk ka përshmëri për të thelluar rezultatin, jemi të sinqertë, rezultati i Tiranës është i mbrojtur dhe do të dalë ato shifra që i di tashmë publiku. Dhe rezultati i Lezhës është i mbrojtur. Ka një problem me Kuksin, të cilën po shqyrtojmë, po e shikojmë, sepse rezultati i jashtëzakonisht i ngushtë dhe ka disa pretendime të karakterit administrativ. Partia Socialiste ka pasur dhe mban një qëndrim parimor për sa i përket KGZ-s. Ata që e zhbën KGZ-n do të mbajnë përgjegjësinë deri në fund. Ne nuk kemi pse të bëhemi pjesë e taktikave elektorale. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, nëse nuk i ka votat e nevojshme, atëherë kolegji do të jetë ai që do të certifikojë, do të shpërndajë mandatet. Dhe shkelja ligjore në këtë rast bie bara bie mbi majorancën e cilën në mënyrë të njëanshme, të dhunshme dhe tashmë e dinë të gjithë, me atë blicin që bën parlament, vendosi palishmërinë. Parlamenti i ri patjetër do të jap përgjigje edhe kësaj çështje.